Καουτζίνη. Me 56 vota më tepër, socialisti Musauçini ka fituar të drejtën me Znaton e mbrëmshme për të qenë në krye të Partisë Socialiste të Tiranës. Uçini ka fituar përballë kolegut të tij, Kristaq Tile. Konferenca e Tiranës ka zgjedhur edhe një herë Uçini në krye të Partisë Socialiste. E nëse Uçini para 2 vitesh i la vendin Poçit, tashmë është Poçi që i lë vendin Uçinit. Çfarë do të ndryshojë kryetari aktual në Partinë Socialiste të Tiranës, më një herë pas fitores për televizionin Klan, ai deklaron. Ka shumë gjëra për të ndryshuar, ashtu siç thashë në fjalën time, ne do të punojmë që në një kohë të shkurtër të integrojmë në strukturat tona të gjithë ata përfaqësues të Partisë Socialiste nga rrethi që tashmë banojnë në Tiranë, në periferinë e Tiranës, intelektualët, të jemi të hapur në shoqërinë civile. Do të hartojmë një platformë të tillë që me siguri do ta çojë Partinë Socialiste në fitore. Kandidati tjetër Kristaq Tile nuk ishte i pranishëm gjatë procesit të numërimit të votave. Nën teorinë kundërshtar për socialist, për kolegun Tile Ulqini thotë: "Ishte një kandidim dinjitos dhe unë shpresoj që në këtë kandidim, si thosh, mesazhi që dha kjo konferencë është që në Partinë Socialiste të qytetit Tiranës në mënyrë më transparente u bëj kandidim i cili besoj mund t'ja kenë zili dhe partitë e tjera."